Mirdita qytetar të Bulqizës, i nderuar zotë kryeministër, kam kënaqësinë që ta hap këtë takim. E ku ka më bukur se sa me këtë fjalë, premtimi mbajtur. Rruga e Arbrit po bëhet realitet. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë tashmë e ka shpallur fitusin e rrugës Arbrit, dhe ajo është kompania Gjoka Konstruksion, dhe unë i falenderoj dhe për iniciativën që ata morën, duke paraqitur një projekt shumë të mirë, një projekt që përfundimisht jep zgjidhje një ëndre shekullore dibrame. Dhe unë personalisht kam dhe një kënaqësi dyfisht, sepse kam qenë vetë pjesë e këtij qarku, kam pasur dhon kontaktet me elektoratin, ato pa kohë që ndenja këtu dhe realisht e pas që ëndra çdo dibrani ka qenë rruga Arbrit. Dhe realisht na vjen mirë që kjo punë pas negocimit kontratës, e cila është në fazën e fundit, vitin tjetër fillojnë punimet dhe në krye të 3 vjetëve maksimumi dibra do të jetë lidhur me Tiranën jo më shumë se sa një orë. E ku ka më bukur se një orë të jesh Tiranë? Por kjo nuk ka vlera vetëm thjesht për shkëmbimet e popullatës dhe lëvizjet e njerëzve, por mbi gjitha për Bulqizën është e rëndësishme, sidomos për industrinë e kromit, sepse sasi të mëdha kromi, qofi përpunuar, qofte pjesa si mineral, do të jetë shumë afër me portin e Durrësit. Dhe në portin e Durrësit kamionët do të shkojnë për 1 orë e gjysmë apo pak më shumë, por kjo do thotë ulje e kostos dhe rritje e efektivitetit ekonomik të gjithë zonës krombajtëse të Bulqizës. Kështu që për Bulqizën do të jetë një input shumë i madh ekonomik. Do të jetë një nga rrugët me verbat e artit më të mëdha në Shqipëri, me një tunel prej 3.2 km dhe ju do të keni rastin pak më vonë të shikoni dhe një prezantim të këtij projekti se si do të jetë realitet. Atëherë suksese nuk më mbetet gjë tjetër, po të ndaj këtë kënaqësi të madhe me ju dhe ju uroj shumë suksese. Bulqizës, dibër gjithë Shqipërisë. Kjo rrugë është e gjithë kombit, por mbi gjitha është ëndra juaj që po bëhet realitet. Faleminderit shumë. Mirëdita të gjithëve. Sot po bëjmë një prezantim të përmbledhur të projektit të rrugës së Arbrit. Gjurma e rrugës së Arbrit njihet si rruga e vjetër e karavaneve që ka lidhur historikisht Tiranën me Dibrën. Sot rruga ekzistuese Tiranë-Durrës-Dibër paraqet një gjurmë të tërthosh shumë të zgjatur, e cila kalon Tiranë, Milot, Burel, Klos, Bulqiz, Zerqan, Shupenz dhe Dibër. Rruga e Arbrit që prezantohet sot ka një gjurmë thuajse të drejtë për drejtë Tiranë-Dibër, dhe ajo kalon Tiranë, shkalla e Tujanit, qafë Muriz, Guri Bardh, Ura e Vashës, Plani Bardh, Bulqiz, Dibër. Gjurma ekzistuese Tiranë-Bulqiz sot është 125 km e gjatë, kurse rruga Tiranë-Blat është 160 km. Gjurma e rrugës Arbrit sipas propozimit do të jetë Tiranë-Bulqiz 50 km e gjatë dhe Tiranë-Blat 74 km. Rruga Arbrit fillon në periferi të pjesës veri lindore të qytetit të Tiranës dhe për 1.15 km ajo ndjek një gjurmë të re deri tek Ura e Brarit. Nga Ura e Brarit deri në Zallbastar për një gjatësi 5.2 km, projekti parashikon plotësim dhe përfundim të gjithë punimeve të nisura. Nga Zallbastari deri te dalja Ure Vashës është segmenti më i rëndësishëm, rreth 22.9 km. Është i rëndësishëm sepse është më i gjati si segment. Është segmenti që kalon një territor shumë të vështirë nga ana topografike, nga ana gjeologjike, gjeoteknike dhe hidrologjike. Në këtë segment parashikohen të ndërtohen dhe veprat më të mëdha të artit. Është tuneli Murizit me një gjatësi rreth 3.25 km, i cili është i parashikuar me dy tuba, tubi kryesor i trafikut dhe tubi i emergjencës, dhe dy urat më të mëdha, ura në fshatin Fshat dhe ura në dalje të Urës së Vashës. Në këtë pikë lidhet me Klosin me një segment rreth 3 km, e cila do të lidh qendrën e banimit të Klosit dhe rrethinat përreth me rrugën e Arbrit. Më pas nga dalja Ure Vashës deri në Bulqiz, me një gjatësi rreth 9.6 km, do të vazhdojnë plotësimi dhe përfundimi i gjithë punimeve të nisura, dhe sidomos edhe i punimeve në tunelin e Bulqizës.
Nga Bulqisa deri tek ura e Çernetit me një gjatësi rreth 20.12 kilometër, rruga përshkohet në një segment ku ka investime të kryera dhe është e vënë në shfrytëzim. Dhe nga ura e Çernetit deri në Blat për një gjatësi rreth 9.11 kilometër, kemi përsëri një gjumë të re rruge. Dhe nga Blata lidhemi me pikën kufitare më të afër të Maqedonisë për një gjatësi rreth 600 metër dhe nga ana tjetër me Maqellarën me një gjatësi rreth 2.4 kilometër. I gjithë ky segment do të jetë një rikonstruksion i rrugës totale me të gjithë elementët e nevojshëm urbanistik që do të ketë sinjalistik, ndriçim dhe trotuare. Vlera ndërtimore e totale e këtij projekti do të jetë rreth 33.6 miliard lek, nga të cila 31.4 miliard do të jenë investim për ndërtimin e gjithë veprave të artit dhe 2.2 miliard do të jenë investim për mirëmbajtjen dhe operim tuneli. Afati kohor i realizimit të këtij projekti për ndërtimin e veprave të artit do të jetë 44 muaj, kurse afati kohor për mirëmbajtjen dhe operimin e tunelit do të jetë 111 muaj. Duke përfituar nga pozicioni gjeografik i favorshëm i Shqipërisë, si dhe fakti që transporti rrugor është mënyra kryesore e transportit, ndërtimi i rrugës së Arbrit do të shkurtojë në mënyrë shumë të ndjeshme kohën e lëvizjes nga Tirana për në Dibër, duke përgjysmuar atë. Dhe nga kjo do të përfitojnë të gjithë banorët e zonave, të cilët kanë një popullsi rreth 200.000 banorë. Kjo rrugë do të bëhet një korridor lidhës i rëndësishëm i lindje perëndimit, do të lidhë rajonet lindore dhe veri lindore të Shqipërisë, duke përmirësuar transportin e banorëve që jetojnë në zona, si dhe siguron transportin e burimeve natyrore në toksore si që shkromi nga Bulqisa për në portin e Durrësit. Gjithashtu, ky aks rrugor do të jetë rruga më e shkurtër që lidh Tiranën me Dibrën si dhe me veriun e Maqedonisë, Dibrën e Madhe, Tetovën dhe Shkupin. Pra do të jetë rrugë lidhëse ndërkombëtare. Përmirësimi i dukshëm i kushteve të trafikut do të duket rritur sigurinë rrugore për të gjithë përdoruesit e rrugës. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Viti i ardhshëm, siç e dini të gjithë, është viti i 550 vjetorit të vdekjes së heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeut. Një vit që duke filluar nga 28 nëntori deri në 28 nëntori në ardhshëm, qeveria ka shpallur vitin e Skënderbeut, i cili është një vit që pak më shumë se të gjithë tjerëve, i përket pikërisht zonës Dibrës. Sepse është pikërisht këtu, në tokën e kësaj krahine, ku mori jetë edhe legjenda e gjallë e Skënderbeut, dhe bashkë me të mori jetë edhe historia e shtetë formimit Shqipërisë. Viti ardhshëm është viti Skënderbeut, dhe njëkohësisht edhe viti Dibrës, sepse 19 nga 24 betejat e tij më të famshme u zhvilluan në Dibrën shqiptare, në Dibrën kthej dhe andej kufirit sotëm. Zvetigradi, Oraniku, Uji i Bardhë, Vajkali janë vetëm disa prej emrave të këtyre betejave që na kanë mbetur në mend qysh sikur e kemi lexuar për herë të parë historinë e Skënderbeut, ku u shkrua me gërma të arta një përpjekje kolosale e shqiptarëve. Megjithatë, ndonëse kanë kaluar pothuajse 6 shekuj, në shumicën e këtyre vendeve që përmenda, përsëri mënyra më e thjeshtë për të shkuar është si në kohën e Skënderbeut, me kalë. Sepse rrugët, edhe aty ku ekzistojnë, janë në gjendje aq të mjerueshme sa që nuk ka automjet që të konkurrojë kalin.
Dhe gjithë krajina e Dibrës në fakt, për çerek shekulli, pas rënjes së komunizmit, u la në një izolim shumë thellë. Dhe rënimi që ne trashëguam ishte vepër e harresës. E harresës së të gjitha qeveritë më parshme ndaj një zone ku ka mjaftueshmërisht pasuri natyrore, trashëgimi historike dhe kulturore, që jo vetëm banorët e Dibrës, e gjithë qarkut Dibrës, por edhe vetë ekonomia jonë kombëtare, të mund të ishin sot në një situatë krejt tjetër. Është fakt se po të shkosh mbrapsh dhe të hapësh librat e Shqipërisë shtet në këto 25 vjet të para, gjen më shumë emra koncesionarësh dhe më shumë kontrata koncesionesh për ndarjen e galerive të minierave, si të ishin thelat e një mishi pa zot, se sa investime për gjithë të krahin të bekuar me pasurit dhe bukurit e saj. Dhe një nga paradokset mëdha është se Dibra, me pasurit e saj, ka ndihmuar në zhvillimin e vendit shumë më tepër se çka mundur të ndihmoi vetëm. Sepse nga një anë mungesa e rrugës, gjë që shumë kënde bën tjetë hezitus për të ardhur deri këtu, dhe nga ana tjetër mungesa e vëmendjes që ndjej kudo në Dibër deri përpara shumë pak vitesh, kanë bërë që nga një anë banorët e kësaj zone të jenë dëshmitar vetëm fushatash elektorale, dhe nga tjetra që të tjerët të mos bëhen dot dëshmitar të bukurive të jashtëzakonshme dhe të pasurive të jashtëzakonshme që ka kjo zonë. Rruga e Arbrit është shfaqur si premtim sa herë janë shfaqur këtu politikanët kur janë dashur votat. Dhe është harruar si premtim sa herë kanë mbaruar zgjedhjet. Deri kur ne e morëm seriozisht përsipër këtë zotim me vedien se rruga e Arbrit nuk është thjesht një rrugë që do lidhi një zonë me një zonë, por është një zhvillim strategjik për ekonominë, për punësimin dhe padyshim për turizmin që do të sjellë shumë zhvillim dhe shumë punësim në gjithë këtë zonë. Por të mos shkuar shumë larkë, vetëm pak vite më parë, një paraardhësi si imi thoshte ky katërvjeçar, do më në katërvjeçari para këti, që iku, do tjetë katërvjeçari i përfundimit të rrjetit modern rrugor, që do të përgjysmoj distancën me Tiranën nga të gjitha skajet e vendit. E përmend skaje mbas skajesh dhe vjen deri tek Dibra. Pra sipas këtyre fjalëve, sot duhet të kishim ardhur ne nga rruga e Arbrit dhe duhet të ktheheshim nga rruga e Arbrit. Dhe pastaj shkonte më tutje dhe thoshte: brenda 2 viteve, pra këtu e 6 vjet më parë, do përfundoj rruga e Arbrit. Do përfundoj qafë ploç kuksi, do përfundoj boshti i jugut,
trajektorin Elbasan, Belç, Kuçov, Kardiq, Delvin, Konispol, Saran. Do përfundoj autostrada Fushkruj, Ura e Limufit. Dhe do shëndrojt në 4 korsi autostrada Shkodër-Vlorë. Keni parë ju në i gjënë këto? Zero. As për 2 vjetë, as për 4 vjetë. Në fakt, ajo që keni parë ju dhe keni parë gjithë, kanë qënë shiritat e pa fund që janë prerë për këto rrugë, dhe kilometrat e numëruara në letër që janë treguar popullit si kilometra të realizuar në realitet. E vërteta është që gjithçka trashëguam nga ai kapitull ishte një mal me borxhe dhe rrugët, të gjitha lëna rrugëve. Vetë rrugë e Arbrit u la rrugëve pa filluar, me ca shfaqje mizerabël elektorale, me ca shirita e me daulle për një copë të vogël tu, një copë të vogël atje, vetëm për të hedhur hi syve njerëzve. Dhe sot, ne jemi këtu për t'ju thënë se tani më, rruga e Arbrit nuk është më premtimi, nuk është më as ëndra shekullore e Dibranëve, që këtë rrugë e ka ndashur të paktën prej një shekulli, të paktën, as nuk është më një premtim politikanësh, por është një zotim i mbajtur. Një zotim i mbajtur për cilin ne jemi angazhuar qysh ditën e parë këtu e 4 vjetë. Dhe ky është momenti edhe për të treguar sot, sepse kur e treguar e më parë, duke shi si justifikime, se çfarë kemi fituar me këtë vonesë. Rruga e Arbrit, si që tha inxhinieria, do të ndjek rrugën e vjetër të karavaneve, që e ka lidhur historikisht Tiranë me Dibër. Dhe do të bëj Dibërën mushkëri tjetër të metropolit Shqipërisë bashkë me Durrësin, me Tiranën si shtyllën kurrizore të këtij metropolit. Është një rrugë shumë më e shkurtër, nuk diskutohet, dhe që do të zgjidh një problem kaq të madh që i ka torturuar prej çerek shekullit të paktën të gjithë Dibranët, nga Peshkopia në Klos, në Burel dhe në Bulqiz. Nëse gjurma ekzistuese sot për të shkuar nga këtu në Tiranë është 125 km e gjatë, dhe mirë që është 125 km, por është edhe në atë derexhe që është në një pjesë konsiderueshme të saj, segmenti i ri e bën Bulqizën vetëm 30-40 minuta nga Tirana, dhe natyrisht me standarde europiane, jo me standarde kalorësish. Nga ana tjetër, nëse Tiranë Blat është sot në 160 km, atëre segmenti i ri e bën kufirin me Maqedoninë vetëm 75 km. Dhe rruga e Arbrit ka një gjurmë që është pothuajse drejt për drejt, inxhinieria dha shpjegimet e veta dhe unë nuk po zgjatem, por ajo që dua t'ju informoj është se me përfundimin e rrugës Arbrit, ne nuk do kemi vetëm një aks të brendshëm, por edhe një pjesë të rëndësishme të një korridori ekonomik në rajon. Dhe prandaj, në takimin me kryeministrin e Maqedonisë në muajin tetor, dakordsuam për të realizuar së shpejti në Pogradec një mbledhje të dy qeverive, ku në rendin, në pikën e parë të rendit ditës, ne qeveria jonë do të vendosim pikërisht domosdoshmërinë që edhe pala maqedonase ta kompletoi rrugën e Arbrit në krahun tjetër. Me qëllim që përmes Dibrës, porti i Durrësit dhe zona tjera të Shqipërisë që lidhen
jo vetëm me Maqedoninë, po dhe me Bullgarinë dhe me Turqinë dhe më tej, të mund të aksesohen më shpejt. Në fund katër vitit dashme, ne duam që jo vetëm Shqipëria të jetë më afër se asnjëherë Bashkimit Evropian, por rrugët tona të jenë europiane. Sot ne nuk kemi asnjë rrugë europiane. Rruga europiane do të thonë një rrugë e certifikuar sipas standardeve të Bashkimit Evropian që garanton lëvizshmërinë dhe sigurinë e jetës njerëzve. Më thoni një rrugë ku nuk ndihesh i rrezikuar. Më thoni një rrugë ku hyn dhe del në fund pa pasur kërcënimin e gjithë farë lloj ndërhyrjeve dhe interferencave të makinave, të njerëzve, apo edhe të kafshëve. Më thoni një, nuk ka asnjë, as edhe një vetë. Por të mos thënë që rrugët tona, ato rrugë për cilën janë harxhuar miliarda, janë ndërtuar edhe në një aks me standardet ndryshme. Fillon me një standard, vazhdojnë me një standard tjetër, e cëmë se është, për të bërë një shëmbull më të thjesht, është njësoj, si kur roboqepsi, të më marri mua masën për një kostum dhe mëngët, masën e mëngëve të jamari i rëmë braqës, po, masën e shpatullave të jamari Mimi Kodhelit, edhe pjesën tjetër të më marri mua e unë të veshë. Edhe pantallonat Bashkim Finas. Kshu janë rrugët e Shqipërisë. Ose e kundërta, ti qepin Erionit ose Bashkimit kostum me masën time për pantallona. Rrugë komplet jashtë çdo standard. Ne duam që të gjitha këto rrugë t'i fusim në standard. Ne duam që kur të shkosh nga Tirana në Vlorë, të shkosh me standarde europiane, me siguri të plot përsa i takon kërcënimit që i vjen automjeteve, drejtuesit automjeteve, njerëzve që janë automjeteve, nga të tjerët që futen rrugë në përshtigje që do të mbyllen që të gjitha. Ne duam që rruga nga Tirana drejt Veriut, qoftë drejt Shkodrës, dhe Maritzi, qoftë drejt Kukësit dhe Kosovës, në gjithë gjatësinë e saj, të jetë me standarde europiane. Ne duam të njëjtën gjë për rrugën që shkon drejt Korçës, ne duam të njëjtën gjë për të gjitha akset kryesore të Shqipërisë, edhe për rrugën që shkon nga Vlora, në Himar, po ashtu, dhe kështu me radhë. Dhe për këtë ne jemi shumë përgatitur. Dhe më vjen shumë mirë që rruga e parë me standarde europiane nga fillimi në fund do të jetë rruga e Arbërit, që do të jetë një rrugë edhe spektakolare për faktin se kalon përmes një natyre të mrekullueshme. Një natyre e mrekullueshme që deri më sot ka mbetur tërësisht e izoluar nga shqiptarët që asë nuk e din fare që ekziston gjitha ajo pjesë e mahnitshme e natyrës dhe një natyre mrekullueshme që do të kthehet tamam në parkun e pasëm të metropolit ton, në oborin e pasëm të metropolit ton, ku pa diskutim njerëzit që kanë emigruar do të shikojnë mundësit për të investuar në turizëm, në agroturizëm, në ferma bujësore dhe blektorale që do të sjellin ekonomi, do të sjellin punësim, do të sjellin zhvillim. Tani më lejoni t'ju shpjegoj ato që deri dje dukeshin si justifikime. Ne sot kemi një rrugë që është projektuar me një dobishmëri shumë më të lartë se sa projekti që trashëguam. Ne trashëguam një projekt dhe një marrëveshje të bërë me sy mbyllur, si të gjitha marrëveshjet që bënte më parë pararësim, për një segment
vetëm 26 km me një standard më të ulët, C3. Ndërtimin e tunelit vetëm me një hyrje, me një tub. Dhe pa tub emergjence. Do me thënë që në fillim jashtë standardit të Bashkimit Evropian. Dhe pa tjetër me kërcënim për sigurinë e njerëzve. Në rastin se ne do të kishim ecur me atë projekt, që ishte shumë i shtrenjtë, ne nuk do të ambaronim dot rrugën. Edhe një tjetër rrugë që do mbete rrugëve me filozofin, hajta fillojmë një herë, pastaj shohim më bën. Nuk do vijë dot në funksion, se do mbete 1.1 km për bërë lidhjen me Tiranën, dhe do të mbeteshin 9.1 km për të shkuar në Blatë. Pjesë që asë ishin marë parasysh dhe që sot janë përfshira në projektin e ri. Nuk do të mund të ndërhynim dot me atë projekt në 15 km që janë filluar dhe janë lënë rrugëve, dhe s'kan as shtresa, as mbrojtje skarpatash, as sinjalistik. Pra, rruga e Arbrit do ishte hyrë në një rrugë si shduhet dhe pastaj po dole në fund, dole. Duke vazhduar në një segment me gropa e me rreziqe nga të katër anët. Nuk ishte parashikuar degëzimi i Klosit, që faktikisht do të bënde që Klosi dhe Burreli mos kishin akses në rrugën e Arbrit. Dhe për çfarë? Për 3.1 km. Nuk do të mund bënim dot ato që do bëjmë me këtë projekt. Rindërtimin e segmentit maqëllar Blat, që është jashtë standardit sot, është një shteg. Dhe vlera e projektit, pra e këti projekti, me pothuajse gjysmën e kilometra që të ndërtohen sot, ishte më e madhe se sa vlera e këti projekti që është pothuajse dy fishi i kilometrave, dhe që do t'i javë mundësi jo vetëm Bulqizës apo Peshkopis si zona, po dhe Klosit e Burrelit që të shkurtojnë dramatikisht distancë. Janë 90 km në një shteg për të shkuar nga Burrelin Tiranë. Do bëjmë 50, gjysë për gjysë. Dhe koha do jetë shumë më e shpejtë. Pa llogaritur Klosin, që do të shkurtohet në 30 km, ndërkohë që për të shkuar në Tiranë sot nga ajo rruga e dhive, ka më shumë se 100 km. Rruga e sotme, që u prezantua dhe që do filloj nga puna, na jep mundësin që brënda një arku kohor që është brënda këti mandatin nuk diskutohet, po që ne besojmë se do të jetë vetëm 3 vjetë, ne da kemi të përfunduar një herë mirë këtë rrugë që është një ëndër 3 vjetë herë, shtojnë i vetë sa herë vjetë e pa realizuar e gjithë kësa i zonë. Dhe përfitojnë nga rasti, të ju them ju dhe atyre që në ndjekin se nuk në ndjekin vetëm njerëzit që jetojnë në këtë zonë, po edhe tjerë që janë jashtë kësaj zone ose edhe jashtë Shqipërisë. Ne kemi në këtë buxhet vitit 2018 falë reformave. Falë edhe dhimbjeve, edhe sakrificave të bëra për reformat që bëjnë shtet. 42% më shumë financime për infrastrukturën se sa në buxhetin e një vitin parë. 42% më shumë financime që do të shkojnë vetëm për rrugët, po dhe për ujësiasat dhe kanalizimet. Dhe prap dua ta nënvizoj, 90 ditë kohë, tani janë ca ditë më pak, kanë të gjitha ata që janë të lidhur në mënyrë të paligjshme me sistemin e ujësiasit për të marrë ujtëpishëm, që të shkojnë dhe të legalizojnë lidhjen e tyre. Çfarë iku, nuk do të kërkojë njëri para për çfarë kanë marrë deri më sot. Qyll, duke abuzuar në kurisë të atyre që e paguajnë, por në një shkurt
Nuk do përgjigjen më për para ndërmarjes, por për para kodit penal të Republikës Shqipërisë. Uji është pasuri kombëtare, uji nuk mund vidhet, dhe mbi të gjitha është një pasuri që ne do ta kthejmë mirëqenie. Jo ta kemi problem, siç e kemi prej kaq shumë vitesh pikërisht sepse e abuzojmë dhe e shpërdorojmë. Në Shqipëri për 4 për 1 litër të nevojë shpërdorohen 4 litra uji. Dhe në Shqipëri sigur ne të jemi normal në marrëdhëniet me ligjin dhe në marrëdhëniet me shtetin e me komunitetin dhe secili të marrë përsipër atë që i takon, na mjafton 1%, 1% e pasurisë ujore që kemi, që ne të plotësojmë gjithë nevojat për ujë. Dhe është një turp shumë i madh për gjithë ne, që jemi vendi i dytë më i pasur në Europë për ujë. Dhe uji sot konsiderohet nafta e shekullit 21. Të tjerët nuk e kanë. Dhe ne të jemi më keq, shumë më keq se ata që s'kanë ujë. Ky është turp. Një turp i qeverive shqiptare, një turp i politikës shqiptare, por është një turp që na mbetet gjithëve. Si popullës shoqëri, nëse ne nuk bëhemi të vetëdijshëm se secili duhet t'i japi kontributin e vet. Pra ai sa konsumon. Edhe mos u merri me puset, se nuk ka thënë njeriu që do vënë taks për puset e gjyshit, për puset e Skënderbeut, nuk ka taks për, edhe nuk ka asnjë lloj takse herë, se s'është taks. Çmimi i ujit nuk është taks. Është mall. Do blesh mallin. Por s'merri me puset. As me puset që janë hapur për vaditje aty ku nuk ka sistem vaditës, se nuk mund t'i themi njerëzve që mbyllni puset dhe rrini pa ujë për sa kohë shteti nuk i ka çuar ujin që të vaditen. Puset thjesht, këto që janë për vaditje duhen regjistruar. Pastaj në të ardhmen do t'i takoj ndërmarrjet ushqyesit të bëjnë atë që shohin të arsyeshme, po sot sfida jonë dhe kur flasim për puse, njerëzit ndoshta nuk e dinë, po dini ju që ka kompani që shesin ujë, e blejmë ne gjithë ujin dhe nga e marrin ujin, nga shiu, nga lart, jo, e marrin nga poshtë, e marrin nga toka, e prodhojnë me mijëra, miliona litra dhe nuk paguajnë asgjë. Gjë. Tani për pusin e këtyre duhet paguajnë ta? Si thonë jo, duhet paguajnë ta. Po të tjerë që ndërtojnë rezorte turistike dhe e marrin ujin vet nga poshtë për të furnizuar gjithë vilat, do të paguajnë ujta? Puse janë këto. Për këto puse e keni fjalën ne. Puset e tjera ato që janë për vaditje, ato do regjistrohen dhe aty ku sistemi vaditjes është në rregull, pastaj do merret vet bashkia kompanive ushqyesit për të ndërtuar marrëdhëniet e duhura me ta. Po ideja që unë shpoj mër vlla vet, ç'të duhet ty? Ku po shpon ti? Ku shpon? Shpon për të marrë pasurinë përbashkët poshtë. Po shko shpoj herë në Europë, se më shkruin dhe nga Anglia, nga Gjermani, po shkoj herë në Gjermani dhe shpoj herë, edhe shive, del uji për para, apo të vje polici për para? Nejse, po kjo, njëzit nuk kam faj, këshu mësuan, edhe këshu shkoj kjo punë, po s'ka se si shkon më, sepse në qëse duham të kemi investime, se janë dhe ca që thonë, po investoti herë, na e boj herë, pastajne, po si bëhet kjo nga gjëndën parat për të investuar? Ku i gjen shteti parat? Shteti është kontributi secilit, si familja. Ka në i familje ku i thuet prindërve, po mima juve, na e boni e shpin, pasaj ne të shofim, a do punojmë, a do punojmë. Ska, sepse familja funksionon me të ardhurat që ka. Dhe shteti është një familje e madhe që të ardhurat vinë nga secili. Sigurisht kush fiton më shumë të paguaj më shumë, nuk diskutohet, kush fiton më pak, kush nuk ka fare, që është mendim ekonomike, nuk paguan. Po për këtë është shteti që të mbështesë. Prandaj ne 16 milion dollarë çdo vit i harxojmë për t'ia udhën familjes mendim ekonomike për faturën e energjisë elektrike. 16 milion dollarë që të mos ju rritej çmimi i energjisë nga heqja e fashës. Po aty do takon. Dhe për këtë është familja. Familja ndihmon një nga antarët e vetë që nuk ka aftësinë të shkojnë punë.
Po nuk mundet dot që tjetë babë ti paguj ujë nëse unë po nxjerë zorën jashtë dhe po luj me ujë. Kjo s'shkon. Dhe kjo është ajo që duhet kemi parasysh. Nga ana tjetër, investimet në ujësjellsa që ne e kemi rritur si fond, do t'i bëjmë për ato bashki dhe për ato ndërmarje që do bëjnë këtë. Jo me lekte edhe hidhuj ande. Sepse po të shikoni llogaritë e shtetit, me paratë që janë harxhuar, vetëm kaq duhet mendoni, me paratë që janë harxhuar nga arka e shtetit, që janë paratë tuaja, paratë tona, të shqiptarëve, për të investuar në ujësjellsa, me aq para, do ishin ndërtu të gjithë ujësjellat e Shqipërisë dy herë. Nga e para. Pse nuk i kemi? Edhe për shkak të korrupsionit dhe të projekteve mizerabël dhe të kontratave mizerabël dhe të zbatimeve mizerabël dhe të supervizionimit mizerabël, edhe për shkak se nuk ka duk investimi në qovë se ti vjedh vete. Pra, investo sa dush, në qovë se aty lije dhe palishme, vazhdojnë, dhe uj nuk paguhet, si do darim ne në një kapitull tjetër. Dhe për mos u zgjatur më tutje, unë duhet ju them se përveç buxhetit, që është 22% më i lartë, ne kemi dhe programin 1 miliard. Gjova që ky miku im, Luli, thoshte është programi i krimit. Do me thënë krimi ka filluar të ndërtoj dhe rrugë në Shqipëri. Programi 1 miliard është programi i zhvillimit, jo i krimit. Është programi i një zhvillimi që i ka munguar këti vëndi për vite të tëra dhe që ne do t'i apim këti vëndi do s'do Luli, do s'do kush nuk do Lemos doj, ne do t'i bëjmë të gjitha do që kemi marrë për sipër, se shqiptarët ne na kanë dhënë besimin dhe detyrën që të bëjmë këto punë. Atyre ju kanë dhënë detyrën të merrem me ne. Ata të vazhdojnë merrem me ne, ne do merrem me Shqipërinë dhe me punët e Shqipërisë. Pastaj në fund njerëzit le të gjykojnë. Programi 1 miliard për ndërtim faktikisht do krijojë numrin më të madh të bëndet punës që një program shtetëror ka krijuar në këto 27 vjetë. Do stimuloj ekonominë familjare, sepse do stimuloj rritjen ekonomike, dhe në fund të këti katërvjeçari do stimuloj zhvillimin, biznesin, turizmin, zhvillimin social. Duke filluar nga Milot Baldreni, që ka mbetur aty si një zonë pa zot, në lidhjen e Thumanës me Vorën dhe Tiranën, Kardiqi me Delvinën, që është përmendur dhe ai historikisht, dhe ata poshtë atje e kanë dhe ata një rrugë arbri në kuptimin e përmendjeve dhe të premtimeve, Delvin Kardiqi do keni dëgjuar, se fjalë Kardiqi ngjeret edhe në mend më shumë se këto fjalë të tjera, aksi i ri Kashar Rogozhin dhe rindërtimi i plotë i gjithë aksit nga Plepa deri në Vlorë, janë ambicie që ne do t'i bëjmë realitet. Do t'i bëjmë realitet duke qëndë bindur se këto Shqipëria nuk mund t'i presi më. Nuk mund t'i presi më dhe këto nuk mund dalin dot nga kazani. Këto vinë nga puna dhe vinë nga përpjekja me vullnet dhe me durim. Ne nuk kemi shkop magjik, nuk mund t'i bëjmë gjitha ato që nuk u bënë, por ama e kam thënë për 4 vitet e para, po e them për 4 vitet e dyra. Nëse në 4 vitet e para kam thënë që do bëjmë në 4 vitet e ashme, më shumë se që është bërë në 20 cat marrës bashku, dhe këtë njerëzit e dëshmojnë në çdo qytet ku jetojnë, sot po e përsërisë atë që kam thënë dhe para 25 vjeçorit. Në këto 4 vjet do bëjmë shumë më tepër se ç'bëm 4 vitet e para. Dhe do t'u japim shpresë, do t'u japim mundësira, do t'u japim rrugë zhvillimi individual, familjar, komunitar dhe kombëtar gjithë njerëzve të këtij vendi.
E fillova me Skënderbeun, po e mbyll me Skënderbeun, me një shprehje e tij që thot, çfarëdo që të ndodh, unë do të jem mik i virtytit dhe jo i fatit. Çfarë rezervon fati, është punë e fatit, unë nuk besoj tek fati, unë besoj se fati është karakteri njeriut. Dhe vendosmëria për të arritur realizimin e një ëndre që e shohim me sy hapur është mënyra që çdo ëndër ta bëjmë realitet. Dhe ja ku e keni këtu, ishte ëndër, sot fillon të kthehet në realitet. Dhe brenda 3 viteve do të jetë realitet. Dhe fushat në ardhshme do vinë, edhe ju do të dëgjoni çuditërat e radhës, po ama rruga e Arbërit do jetë aty, po s'deshet merrni pjesë në miting, merrni makinën për 40 minuta jeni në Tiranë, edhe lejni ata këtu të flasin, edhe të premtojnë gjëra që s'do t'i bëjnë kurrë. Shumë faleminderit.